Tërhiqe këmbën tënde nga e keqja. Tre gjëra pra. Zemra, burimi i jetës, syt, syt janë dritarja e zemrës, apo jo? E keni dëgjuar ndonjëherë? Pra, çfarë ti shikon? Edhe thot, sytë e tu le të shohin drejt. Këmbët. Sheshoje shtegun e këmbëve tua dhe të gjitha rrugët e tua qofshin të caktuara mirë. Pra, ndaje trurin mirë ku do me shku. Hiq, largohu nga gjërat e këqija, e liga. Në qoftë se ti pra do të ruash zemrën tënde me kaq thjeshtësi. Pra, zgjidh se çfarë do të shikosh, zgjidh se çfarë do me çfarë do ta kënaqësh syrin tënd, me çfarë do ta kënaqësh shpirtin tënd. Zgjidh me këmbët e tua ku do të shkosh, caktoj rrugët mirë, sepse këto do të ndikojnë në zemrën tënde. Do të ndikojnë negativisht ose pozitivisht.